Të nderuar deputet, I nderuar president I Republikës së Kosovës, zotri Hashim Thaçi, I nderuar kryeministri I Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, të nderuar zëvendëskryeministra dhe ministrat e kabinetit qeveritar, I nderuar I kryeministri I Republikës së Shqipërisë, zotri Edin Rama, I nderuar I mik I Kosovës, zotri Massimo Dalima, I nderuari dhe shumë I respektuari ambasador dhe figur historike në Republikën e Kosovës, zotri William Walker. Të nderuar përfaqësues të bashkësisë ndërkombëtare, të nderuar ambasador dhe përfaqësues të misioneve diplomatike në Republikën e Kosovës, të nderuar media, të nderuar zonja dhe zotrinë të pranishëm, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Mirë se keni ardhur në seancën solemne të Kuvendit të Republikës së Kosovës me rastin e kremtimit të 19 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Tani kemi intonimin e himnit të Kosovës. Nderuar të pranishëm, ftoj kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, t'ju drejtohet me një fjalë rasti me rastin e kremtimit të 19 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. I nderuar presidenti I Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, zotri Hashim Thaçi, I nderuar kryetar I Parlamentit të Kosovës, zoti Kadeveshëli, shumë të respektuar deputet e deputete, I nderuar kryeminister I Republikës së Shqipërisë, zoti Edi Rama, I nderuar kryeminister Massimo Dalema, shumë I respektuar ambasador Walker, po ashtu kolegë të kabinetit qeveritar, nderuar diplomat, kor diplomatik, që jeni me ne sot, familje të dëshmorëve, të martirëve, Shumë I nderuar Baçarifat Jashari, sot është një ditë në të cilën ne të gjithë e ndjejmë rrugtimin tonë deri në liri e deri në 19 vjet shtet e reflektojmë dhe njëkohësisht edhe I urojmë njëri tjetrit me bindjen që e kaluara jonë, pra na konfirmon se kemi pas drejt breza e breza në përpjekjet tona për liri, kemi pas drejt edhe me 17 shkurt 2008 dhe njëkohësisht kemi drejt edhe sot kur punojmë në konsolidimin e shtetit tonë dhe Republikës së Kosovës të 17 shkurtit 2008. Shqiptarët në Ballkan janë popull që I kanë dhënë edhe kanë kontribuë për Ballkanin, kanë dhënë edhe kanë kontribuë për kontinentin tonë, janë popull po ashtu që kanë pagu çmim për gjitha proceset në për cilat ka kaluë kontinenti ynë në shekujt e funit, por po ashtu edhe sot janë kontribuës të paqes e të stabilitetit. Gjithë ne do të punojmë në vazhdimësi për konsolidimin e shtetit tonë, do të punojmë po ashtu për marrëdhëniet mira me fqit, me të gjithë, jemi të interesuar për një marrëveshje tani më të ditur e të quajtur obligative ligjore për njohje reciproke me Serbinë në kufit ekzistues dhe njëkohësisht jemi të interesuar për avancimin e Kosovës drejt antarësimit në NATO dhe në BE.
duke shpreh respekt për gjithë meritorët, për lirin tonë, për gjithë meritorët, për konsolidimin e shtetit tonë, për gjithë aleatët e Kosovës, Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft popullin shqiptar. Faleminderit. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Më lejoni të përshëndes edhe disa mosafirë cilët janë të veçantë. Pacient Rif, faleminderit për pjesëmarrjen, edhe kemi dy përfaqësues të Parlamentit Britanik, zotrin Martin Vickers dhe John Morgan. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen e juaj. Tani, më lejoni t'ju drejtohem me një fjalë e rasti si kryetari i kuvendit. Faleminderit shumë. Të nderuar të pranishëm, qytetarë të dashur të Republikës së Kosovës. Sot është dita më e veçantë për popullin tonë. Është ditëlindja e shtetit të pavarur dhe sovran të Kosovës. Ne që sot jemi në këtë sallë, përfaqësojmë prezin më fatlum të historisë sonë mbi 100 vjeçare. Ne njohëm e përjetuam dhëmbjet e vujtjet e paraardhësve tonë. Por përdallim nga ata, ne ja dolëm të bëjmë realitet ëndrën e tyre më të madhe lirinë e Kosovës. Se cili prej nesh, kush me shumë e kush me pak, kemi pasur fëmijëri të vështirë. Duke ballavaçuar ëndrat për të ardhmen me traumat e robërisë në të cilat u rritëm. Edhe shtetet, në kush e disa raste që na i tregon historia, kalojnë në për traumat e rritjes së vështirë. Rritja e tyre është e mbushur me sfida dhe dyshime, por edhe me ëndra dhe shpresa të mëdha. As shteti ynë nuk bën përjashtim prej këtyre rasteve. 11 vjet të shtetit tonë të ri janë 11 vjet të rritjes me vështërsi, sfida dhe suksese të mëdha. Jam i sigurt se këto suksese e nesërmja ja ka për t'i gjykuar si punë të jashtëzakonshme të brezit tonë. Për aq sa gjykimi mbi ne do të bjerë edhe mbi lëshimet e qëllimshme. Kur ne festojmë ditëlindjen si pas zakonit, rreth nesh blidhen miqtan më të mirë. Ata na urojnë me fjalet më të zgjedhura për të ardhmen që kemi për para. Kjo gjë ndodh edhe me shtetet. Ne jemi shtet i vogël, por kemi pasur dhe kemi miq të mdhenj. Për krah nesh kanë qëndruar dhe vazhdojnë të qëndrojnë shtetet më të fuqishme të botës demokratike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtetet tjera përëndimore, Gjermania, Japonia, Franca, Britania e Madhe, Italia, Austria, Hungaria dhe shumë e shumë shtetet e tjera. E ne sot, të gjithë bashkë, në emër të kombit tonë, në ditëlindjen e 11 të shtetit tonë të pavarur sovran, u shprehim mirënjohjen më të thellë këtyre shteteve për mbështetjen e madhe që i dhanë kombit tonë. Në arritjen e lirisë, pavarësisë, shtetëndërtimit dhe para dy muajsh edhe në kryimin e ushtrisë së Kosovës. Në besimet tona fetare, thuhet se njeriu është i bekuar kur ka Zotin në anën e tij. Ndërkaq në politikën globale, i bekuar është ai shtet që ka botën perëndimore në anën e tij, në veçanti Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E tillë është Kosova, vend i bekuar nga Zoti dhe miqt. Ndërsa ne që jemi në këtë sallë kemi për detyrë të ruajmë këtë pasuri dhe ta bëjmë këtë vend të begat për qytetarët tanë, për të rinjët tanë, për punëtorët, pensionistët, minatorët, mjekët, arsimtarët, policët, ushtarët, shërbysit, civil, për se cilin që e ndjenë Kosovën atë dhejën në ti. Të dashur qytetarët e Kosovës, të nderuar kolegë, deputet, personalitetet të nderuara të Kosovës, ambasador të vendeve mike dhe musafir që sot na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj. Historia e kombit tonë është historie popujve që kanë mbajtur gjatë dhe me sakrifica kanë arritur lirinë. Ne e dimë të kaluarën tonë, nuk e harrojmë atë,
por as nuk do të lejojmë të mbetemi vet peng I saj, as në nëmbajt I kush peng. Ne duam të armen, zhvillimin, mirëqenjen, integrimin e bashkimin e Evropian, në NATO, organizatën e kombëve të bashkuara, fuqizimin e partneritetit me miqtë tanë, veçanërisht me ata që na u gjetën pranë dhe na rrinë afër në çdo sfidë. Duam edhe ndërtim urash komunikimi me ata që nuk na duan, ose kanë gjykim të gabuar për ne. Por mbi të gjitha, duam trajtim të dinjitetshëm dhe respekt për ne, si vend evropian dhe perëndimor. Kombi ynë, shteti ynë, kanë orientime të qarta evropiane dhe perëndimore. Dhe askush nuk ka të drejtën anë në përkëmb, vetëm se sot mendon se mund të bëj një gjë të tillë, ose pse ashtu dëshiron të sillet me ne. Ne si vend evropian nuk e meritojmë izolimin. E dim se kemi të meta gabime, e dim se kemi shumë sfida për t'ju bashkuar vendeve të zhvilluara evropiane. Por askush nuk mund të na I mohoj sukseset si shtet 11 vjeçar. Me të arriturat që kemi edhe kështu si jemi sot, Kosova lë prapa shumë nga vendet me traditë qindra vjeçare shtetërore. Nuk u marrëm lakmi për mirëqenje dhe infrastrukturë as këtyre vendeve për rreth. Ashtu siç nuk jemi larg as standardit jetësor edhe vetë të disa vendeve brenda bashkimit evropian. Jemi të vetëdijshëm që ende kemi nevojë të përmirësohemi në funksionimin e shtetit ligjor dhe luftën kundër korrupsionit, që ende kemi shumë për të bërë për perspektivën ekonomike, inovacionin dhe ndërmarrësinë me konkurrencë të barabartë. As kujt më shumë nuk I kushtojnë këto mangësi dhe deformime se sa vetë shoqërisë sonë, fëmijëve tonë. Por jemi të vendosur dhe nuk do të ndalimi derisa të arrim të përmbushëm vizionin tonë perëndimor. Të nderuar të pranishëm, Kosova nuk është dhe asnjëherë s'ka për të qenë strofull e krimit të organizuar dhe terrorizmit. Për dy dekada lirie, Kosova ka dhënë shembullin e vetë për këtë, duke qenë kampione e veprimit preventiv dhe neutralizus të çdo veprimit të tillë në vend ose nga qytetarët tonë jashtë. Kështu do të jetë edhe në të ardhmen. Në reformat në sistemin e drejtësisë, së bashku me partneret perëndimor, ju jemi duke bërë veprimet më të duhura. Me herët në standardin e drejtësisë së kërkuar nga bashkësia ndërkombëtare, Kosova si vendi më I vogël, më I robruar, me masakrat e tmerrshme të përjetuara në këtë pjesë të Evropës, ka jetësuar edhe një gjykatë speciale, e cila do të trajtoj çfarë do krimi të pretenduar në luftën e fundit në baza një etnike. Historia mund të na gjykoj si të doj për këtë dhe dashaksinë mund të plasin si të duan. Por po, ne kemi bërë këtë gjykatë, edhe sot e them është dashur ta bënim sepse asnjëherë nuk do ta vinim fatin e cili do individ në Kosovë para interesit të shtetit. Do ta kryejmë edhe këtë sfidë me dinitet. Mirë po, një gjë duhet të mos tentuat as minimalisht nga truat nga as kush. Agresori dhe krimi dijen, I dim ne dhe I din gjithë bota, aja është veç Serbia dhe forcat e saj ushtarake. Ushtria çlirimtare e Kosovës ka qenë dhe do të mbetet forca më e pasër çlirimtare në luftën e popujve për liri dhe drejtësi. Duke pasur parasysh këtë, edhe sot, thras gjithë bashkëluftëtarët, që të I përgjigjen me dinitet kësaj gjykate, sepse më I madh se fati se cilit prej nesh, është fati I kombit dhe I shtetit tonë. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuar kolegë, në muajt e fundit, keni parë iniciativat e SHBA-s dhe BE-s për një proces përfundimtar të dialogut. Serbia, deri më sot, nuk ka treguar racionalitet në këto përpjekje për normalizim raport tash me Kosovën. Dialogu me Serbinë nuk është popullor dhe I kushton politikisht atyre që përfshihen në këtë proces. Por tani, me kërkesën e vendosur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, ne duhet të vendosim drejt me asaj çfarë fitojmë si parti politike dhe asaj çfarë fiton kombi dhe shteti ynë. Çdo herë, kur kemi vend për para interesin e vendit dhe racionalitetin shtetëror, kemi pasur sukses. E kaluara e dëshmon më së miri këtë. Gati 100 vjet kemi dhirrur gjak.
Por nuk ja kemi dalur ta heqim qafë shërëbrin. Nuk ja kemi dal, sepse edhe ishim të vetmuar. Nuk ishim meq dhe zëri yn nuk dëgjoj aty ku merëshin vendimet e mdha për fatin e kombit ton. Gati 100 vjet kemi luftuar që të afrohemi me botën perëndimore, të jemi pjesë e aleancave të saj. Në luftën e fundit e kemi arritur këtë. E arritëm në Rambuje dhe vazhduam edhe më mirë në Vjen, kur kurorzuam shtetin të cilin e gëzojmë dhe për të cilin festojmë sot. Me të tjera sjellje është pyetja, a do të arrinim gjithë këto suksese? Përgjigjen e dim secili prej nesh. Të dashur qytetar, në dialog nuk shkojmë vetëm për marrëveshje me Serbinë. Në dialog shkojmë sepse rruga jonë, përcaktimi ynë është që çdo marrëveshje ta zgjidhim në mënyrë paqësore. Dhe po ashtu, si shteti pavarur dhe sovran, marrim mbi vete edhe obligimet që përmban për ne ky sovranitet, qarshi i rajonit dhe partnerëve tanë strategjik, SBA-s dhe BE-s. Ideja e paqes afatgjate dhe eliminimi i ndikimit të rusë në rajon nuk është interes vetëm i partnerëve tanë perëndimor në krye me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por është edhe interes strategjik i ynë. Në këtë proces, kalkulimet elektorale, qasjet individuale, protagonizma dhe inatet nuk po i bajnë mirë Kosovës. Është koha të i lëmë këtu. Mund të fitoj individi ose partia në një moment, base mund të fitohet edhe pushteti. Por sjelljet e tilla nuk qojnë askund, për kundrazi ato rrezikojnë një kom, një shtet, në këtë rast kombin ton, shtetin ton. Është koha për vendimarje me mençuri dhe urtësi. Dialogu i brendshëm dhe konsensusi janë ligj i shteteve parlamentare. Ne duhet të qëndrojmë të bashkuar për ballë Serbisë. Ne duhet të qëndrojmë të bashkuar për ballë Serbisë, sepse për te i dallimeve të ekzageruara për shkaqe elektorale, ne kemi një qëllim të njëjtë. Fuqizimin e shtetit të pavarur sovran të Kosovës, përfundimin e mosmarrëveshjeve me Serbinë, njohjen prej saj të shtetit të pavarur dhe sovran të Kosovës, antarësimin në organizatën e kombeve të bashkuara, hapjen e perspektives konkrete për të bërë pjesë e NATO-s dhe bashkimit evropian. Mbi të gjitha, ne duhet jemi bashkë sot për ballë Serbisë, për të mos u lënë fëmijëve tanë nesër fatin tonë të rënd të së kaluarës. Disa fjalë do të them edhe për taksën. Serbia e ka merituar dhe e meriton taksën për shkak të sjelljeve së saj qarshi nesh. Largimi i saj është i panegocueshëm për shumë arsye. Por, përmbi emocionet e taksës ndaj Serbisë, duhet të flas për urgjencën e racionalitetit shtetëror. Vendimarrja shtetërore nuk duhet të jetë përgjegjësi as kritik individuale. Në vendimarrje shtetërore, asgjë nuk duhet të ketë personale. Pra, edhe ky vendim, si çdo vendim tjetër për Kosovën, duhet të jetë shtetëror institucional. Duhet të vëmë në peshoj interesa strategjike të shtetit tonë për ballë Serbisë, duke marrë parasysh edhe reflektimet për faktorët determinues të botës që na rrethon. Rusisë me aleatët e vetë në njërën anë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në anën tjetër. Me SBA-t dhe BE-n në krah, Kosova është më mirë dhe më sigurt. Interesa strategjike dhe geopolitike perëndimore dhe amerikane në Ballkan përputhen plotësisht me interesat e Kosovës dhe kombit tonë. Andaj, Kuvendi dhe qeveria duhet të qëndrojnë prapa zotimeve të përbashkëta SBA dhe Kosovë, SBA dhe BE. Në të kundërtën, Kosova nuk fiton, ndërsa Serbia rehabilitohet. Sa i përket kësaj situatë të ndjeshme në ndërlidhjes së saj me mandatin e qeverisë, duhet të i siguroj qytetarët se, si lideri koalicionit qeverisës, nuk do të lejoj për asnjë moment që relacioni ynë me Serbinë ta përcaktoj stabilitetin dhe fatin e institucioneve tona, pra as të qeverisë së Kosovës. Qeveria e Kosovës nuk do të bjerë për shkak të taksës dhe as Serbisë. Ky është qëndrim i vendosur. Qeveria dhe kuvendi mund të bien vetëm për shkak të interesave të qytetarëve të Kosovës. Në fund, të dashur qytetarë, duke ja uruar festën e pavarësisë, duhet ju them të gjithë juve kudo që jetoni në atë dhe e diasporë. Në këtë botë shumë gjëra ndryshojnë.
ndryshojmë edhe ne njerëzit, ndryshojnë edhe idet dhe bindje tona, po në Kosovë një gjë kur s'ka për të ndryshuar. Verdikti I 17 shkurtit 2008. Shteti I Kosovës ka lindur, si sot, 11 vjet për parë, për të qëndruar për gjithmonë, gardian I lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Urime e dita e pavarësisë, lavdi atyre që ranë për këtë ditë të madhe dëshmorëve të kombit. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, ju falenderoj për pjesëmarrje dhe me këtë përmbylli punimet e kësaj seance solemne me rastin e kremtimit të 11 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës.